Të dashur qytetarë, të nderuar përfaqësues të mediave, gjendja e sigurisë në nivelin global, rajonal, por edhe në Republikën e Kosovës, po evoluon me shpejtësi. Kërcënimet me të cilat përballemi sot nuk janë ato të një dekade më parë. Sfidat kryesore me të cilat jemi përballur vitet e fundit përfshijnë grupet e armatosura me organizim paraushtarak dhe kapacitete superiore ndaj atyre policore. Pastaj kontrabandë e vazhdueshme me armë dhe mallra, të cilat cenojnë sigurinë publike përgjatë vijës së gjelbër kufitare. Mandej infiltrim i strukturuar i grupeve të armatosura, të cilat kërcënojnë sovranitetin tonë. Përdorimi i teknologjive moderne, veçanërisht i dronëve, si dhe mbikëqyrja e vazhdueshme e terrenit të papërshtatshëm tokësor, ujor dhe ajror, si dhe infrastrukturës kritike. Policia e Kosovës ka bërë dhe vazhdon të bëjë punë të jashtëzakonshme. Megjithatë, ajo ka mandat sigurimin e rendit publik, parandalimin dhe hetimin e krimit. Ne kemi pasur sulme të vazhdueshme gjatë viteve të fundit në veçanti në veriun e vendit tonë, ndaj institucioneve të Republikës së Kosovës, policisë së Kosovës, institucioneve të sigurisë, qytetarëve, institucioneve dhe misioneve ndërkombëtare, sikurse rrëmbimi i policëve dhe qytetarëve, sulmet mbi ushtarët e KFOR-it dhe gazetarët, sulmi terrorist në Banjskë të Zveçanit dhe sulmi në Ibër Lepenc e të tjera. Këto na treguan se grupet e armatosura me organizim paraushtarak, me armë të rënda dhe me kapacitete operacionale ushtarake, përfshirë dron dhe antidron të cilët tejkalojnë mundësitë standarde policore, kanë rrezikuar dhe mund të rrezikojnë seriozisht sovranitetin e Republikës së Kosovës dhe qytetarët e saj. Me qëllim të adresimit të këtyre sfidave, pra vështirësive të mëdha dhe rreziqeve jo të vogla, si dhe përballjes me këto, themelimi i xhandarmërisë si strukturë e re e specializuar, moderne dhe disiplinuar është domosdoshmëri e kohës, e cila do të plotësojë boshllëkun ndërmjet Policisë së Kosovës dhe Ushtrisë, përkatësisht Forcës së Sigurisë së Kosovës. Xhandarmëria do të ketë një mandat të qartë, sigurimi i vijës kufitare tokësore, ujore dhe ajrore në tërë territorin e Republikës së Kosovës, operacione kundër grupeve terroriste dhe të armatosura, përfshirë ato me karakter paraushtarak, parandalimi dhe luftimi i të gjitha llojeve të kontrabandës ndërkufitare, si me mallra e me migrantë, menaxhimi i situatave të rrezikut të lartë, si dhe sigurimi i infrastrukturës kritike. Modeli i xhandarmërisë është praktikë e dëshmuar evropiane. Shtetet si Franca, Italia, Turqia, Spanja, Portugalia dhe jo vetëm, kanë struktura të ngjashme me role dhe mandate të qarta, të cilat veprojnë me efikasitet dhe profesionalizëm për dekada. Ne jemi duke ndjekur praktikat më të mira evropiane, por modeli i Kosovës do të ndërtohet në përputhje me sistemin tonë kushtetues, specifikat dhe rrethanat e Republikës së Kosovës. Tashmë grupi punues i themeluar nga Ministri i Punëve të Brendshme Xhelal Sveçla është duke punuar në analizimin e të gjitha aspekteve të formimit të xhandarmërisë. Themelimi dhe funksionalizimi i xhandarmërisë do të bëhet me miratimin e ligjit të veçantë nga Kuvendi i Republikës së Kosovës në legjislaturën e 11, e cila do të dalë pas zgjedhjeve të parakohshme të 7 qershorit. Për më shumë, fjalën ia kaloj ministrit të.